Adunarea. Părșândetie, pacea zotii ciot biu, tânderuar mici anemban botas. Mirse e na kene ardhur në programin ton javor, pra gjithdo të marte në shkollën e diturive kuranore. Të nderuar miq të dijes, të fjales e zotit, të nderuara zonja dhe zotrinje, quna dhe goca, të nderuar vëlezër musliman dhe jo musliman të krishterë dhe gjithë ju shqip foles, na vjen mirë që çdo të martë jemi këtu së bashku për ta dëgjuar fjalën e Zotit. Siç e dini, ju jeni të zgjedhur për këtë natë nga ana e Zotit, sepse enkas jeni dashamirë të këtij programi dhe dëshironi të dëgjoni sa më shumë dhe të mësoni sa më shumë nga libri kuranor, libri pra hynor, libri i Allahut të lartësuar, që është për cjell për mes Gjebrailit tek profeti Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi të dhe familjen e ti. Komentimet e Kuranit ka disa lloje, ka komentime teologjike, ka komentime historike, komentimet e Kuranit nga aspekti etiko-moral, ka komentim filozofik, gjithashtu ka komentim edhe gjuhësor dhe letrar. Pasi që gjuha dhe letërsia është profesionim, edhe dëshira ime ka qenë që ta fillojmë komentimin e Kuranit, sureve të Kuranit, jo të gjitha jeteve, po vetëm si përfaqësisht disa jete të cilat duhet kanë nevoj për sharim nga aspekti letrar dhe gjuhësor. Të nderuar miq, si që dini, ne e lexojmë çdo të martë nga ora 10 deri në orën 11, pra sa që sa mundemi disa ajete të Kuranit. Kemi arritur të surja Nisa ajeti 4, por ne do t'i kthehemi surës Nisa në ajetin e pa. Para prakisht, dua të them se surja, para se të fillojmë, do të fillojmë me lutjen e para mësimit, të cilën lutje, profeti Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi të dhe familjen e ti, ja ka lexuar, Imam Aliu duke ja vënë dorën mbi kokë, që edhe ne këtë duhet ta praktikojmë për fëmijët, për nipat ton, ndërkaq për veti jemi të rritur vetëm e lexojmë. Prandaj të gjithë së bashku. Amin. Allahumme salli ala Muhammed wa ali Muhammed. O Allah, mbushe zemrën time me dituri të kuptuar, dri, durim dhe besim, më mëso dhe mos lejo që të jem i paditur, më bëj që të mbaj në mend dhe mos të haroj. Amin. Allahume, salli ala Muhammed wa ali Muhammed. Si zakonisht, ne e fillojmë këtë natë të bekuar, se për ndryshe, e fillojmë me leximin e Kuranit, se për ndryshe, si që kemi thonë, janë tri arsye që ne mund të rrim natën. Nëse këto janë tri arsye që mund të rrim zgjuar natën, pra për hirë të leximit të Kuranit, që ne e lexojmë Kuranin, për nëse dëshirojmë të studiojmë, pra ne marim njohuri të studiojmë, edhe kjo është një lloj studimi, si dhe kur e qojmë nusën tek dhëndri, si që kemi thënë disa herë, po për përsëris për ata të cilët nuk kanë njohuri, se në tokat arabe dashmat jenë bo natën, kështu që përshkak në nxehtësisë të madhe, kështu që jo desh të nusën me qutë të dhëndri në 12 në 1 të natës. Ndërka që Zoti në Kuran në thotë, e kam krijuar natën mbules dhe pushim për juve. Pra gjumë,
natën për pushim e ditën për gjallërim. Normal që fjala e Allahut është mbi të gjitha, por profeti Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi të dhe familjen e tij, ai gjithashtu kur nuk ka folur nga hamendja, por ka folur vetëm si pas frymëzimit të Allahut, prandaj edhe thotë, mund të rrinë natën vetëm ta tri persona që kanë arsye që lexojnë Kur'an, tash të lexojnë Kur'an edhe në gjuhën arabe, pastaj në gjuhën shqipe. Që marë, sepse kur lexohet Kur'ani natën, prezentojnë shumë engjuj. Pastaj, që marin njohuri, edhe kjo është një e mirë, e madhe, si dhe ata të cilët pra e dërgojnë nusën tek dhëndri. Ta shpamun burko, po fillojmë me një lexim të Kur'anit, azimushan, e pastaj te surja Nisa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا
ala al-qawmil kafirin. Sadakallahu al-aliyyul azim. Vetëm një pjesë po e lexojmë të kësaj surës në shqip. Profeti beson në atë në emër të Allahut të gjithëmëshirshmit, mëshirë plotit. Profeti beson në atë çka i shpallet nga Zoti i tij, edhe besimtarët gjithashtu besojnë. Secili beson Allahut edhe engjëve të tij, edhe librave të tij, edhe profetëve të tij. Ne nuk dallojmë asnjë nga profetët e tij. Dhe than, dëgjuam dhe ju bindëm, na falo Zotin, ti te ti do të kthehemi. Allahu askën nuk e ngarkon prej mundësive të veta. Është në dobi të ti e mira që e bën, kurse e keqja është në dëm të ti. O Zotin, mos na dëno nëse harrojmë, ose gabojmë, pa qëllim. Mos në ngarko barën që u a ke ngarkuar atyre për paranesh. O, Zoti ynë, mos në ngarko për detyr atër qka nuk kemi mundësi. Shlyej mëkatet tona dhe na fal. Dhe ki mëshirë ndaj nesh, o Allah, ti e Zoti ynë, andaj në ndihmo kundër popullit. Mos besim ta. Amin. Të nderuar miq, sot do të flasim, do të lexojmë për surën Nisa, që në gjuhën shqipe i bie surja Gruaja. Dhe kjo sure ka zbritur në Medine, pra kur themi në Medine, është sure që ka zbritur 10 vite pas shpalljes. Kurani ka zbritur për 23 vite, 10 vitet e para kanë qenë në Medine, pastaj në Mekë, pastaj janë edhe 13 vite tjera në Medine, në vendet, qytete tjera, e tjera, tjera, si mas rastit dhe si mas nevojës, i kanë zbritur profetit Muhammed këto ajete. Gjithsej, kjo sure i ka 176 vargje, të gjitha këto ajete, apo versete, apo vargje, janë zbritur pra në Medine përveç versetit 58 që është palur në Medine, në Mekë, pardon. Pas surës Mumtehin, radhitja e surës Nisa, pra këtu është e katërta me radhë, ndërka që radhitja është bërë nga vetë profeti Muhammed, pa që e Zotit qoftë mbi të dhe familjen e ti, prandaj është surja, pasën surës Mumtehin, është e 70-ta me radhë, mirëpo radhitjen tanishme në Kur'an e ka, si që ka radhit vetë profeti Muhammed, pa që e Zotit qoftë mbi të dhe familjen e ti, dhe është surja e katërt e radhës. Pastaj, radhitja është bërë në kone profetit, dhe por zbritja gjithashtu e kësaj sure, kur ka zbrit, për çfarë raste, e tjera, të gjitha këto i kanë shkruar, i kanë përshkruar fjalët e profetit, numër një familja e profetit Muhammed, Imam Aliu, Hazreti Fatimia, pastaj edhe të tjerët të cilët kanë qenë prezent dhe çdo fjalë të profetit e kanë përshkruar nga se çdo ajet që ka zbritur me një qëllim. Kjo është surja më e gjatë pas surës Bekare. Pra Bekare ka 287, ndërka që surja Nisa është me 176 vargje. Tematika janë rregullat dhe të drejtat që i takojnë grave, një prej tematikës. Mirë po ne do t'i cekim edhe disa tematika tjera, vesh një moment,
të cilat gjithashtu janë me rëndësi t'i dim, sepse është mirë që kur ta lexojmë një sure, ta dim se çfarë tematike përmban ajo sure, por ju kam thënë gjithmonë që kur të dëshironi, kur të dëshironi të lexoni diçka nga Kurani, merreni një fletore të shpirtit. Unë i kam pështu zakonisht të vogla të mdaja, dhe aty pak më të nëja si kjo, dhe aty pra mund t'i shkruni vetëm disa gjona që me dëvërtet juve ju lajnë për shtypje, edhe ato pse jo i përdorni gjatë bisedave të ndryshme. Një moment ju lutëm. Pra, në surën Nisa janë shtjelluar disa tematika. E para është tematika thirrja për besim dhe për drejtësi. Siç kemi thënë, surët që janë në Mekë, ato janë të shkurta, surët e shkurta nga fundi i Kuranit, dhe flasin më shumë për bindjen, se si e ka krijuar Zoti tokën, qiellin, ullinjët, kul huwallahu ehad, thuaj Zoti është një, etj. Ndërka që këto surët që zbresin në Medine, kryesisht janë për besimin, për bindjen dhe posasaj edhe janë për drejtësi, për ligje, etj. E dyta është përmendja e disa historive të popujve të mëparshëm me qëllim njohjen për fundin e shoqërive, sepse Zoti fundin e tyre të këtyre shoqërive, çfarë fundi kanë pasë, si mas historive kuranore të disa popujve që i ka përmendur Zoti, ne mësojmë fundin e tyre. Prandaj, themi që Kurani nuk është libri veç i të kaluarës, po është edhe i të tashmës edhe të arshmës, sepse sa ma shumë që i lexojmë Kuranin, aq ma shumë fillojmë ta duam, ta kuptojmë, edhe fillon që të na hyje në zemër, ta pastrojmë zemrën tonë, tan me këto mësime kuranore ta ndriçojmë edhe mendjen, edhe shpirtin, edhe zemrën. Pastaj, tematika e tjetër është ndihmesa e nevojtarve dhe mbrojtja e tyre. Këtë rast, ajeti 3 flitet për gratë e veja të cilët kanë pasur fëmijë jetim. Prandaj, përmenden ligjet për këto gratë e veja dhe martesat me këto gratë e veja. Tematika e 4 është legjislacioni trashëgimis, pra hisja, që shëndahet, sa merë vajza, sa merë djali, etj. Pastaj është tematika e 5, ligje dhe regula që kanë lidhje me martesat dhe që ruajnë pastërtin shoqërore. Pra, në një profeti Muhammed, pa që Zoti që të mbito dhe familjen e ti, thot, martesa është plosimi e gjysmës së besimit. Pra, ata që martohen, faktikisht gjysmën e besimit të vetë e kanë plotësuar, nga se përmes martesës njerëzit largohen nga harami, kanë kujdes për vendet e tyre të turpshme, sepse ato i takojnë vetëm bashkëshortëve e jo të tjerëve e kështu me radhë, pra këtu janë ligjet për njerëzit që hynë në martesë. E tje, tematika e 6 është ligjet e përgjithshme që ruajnë dhe garantojnë pasurinë, qoftë të jetimit apo të pasurin tonë. E 7, është tematika e 7, ruajtje dhe përmisimin e themeleve bazë të gjendjes e unitetit në shoqëri e veçanërisht të familje, se si duhet të rrim të gjithë pra të kemi një unitet, që të mos në shkatrohen familjet, cilat janë ato këshillat, edhe shoqëria të në mos shkatrohet, cilat janë ato këshilla që na jep Zoti në Kur'an. Tematika tjetër të detyrimet dhe të drejtat e individve në shoqëri. Tash si person, çfarë janë ato të drejtat tua? Tash do të shohim në surën Yasin. Gjithashtu thot informimi i muslimanëve se kush janë armiqt dhe si duhet të shoqërohemi apo të mos shoqërohemi apo të kemi respekt apo të kemi një distancë me ta e tjera. Tematika e 10 është shteti islam dhe domosdoshmëria e bindjes ndaj udhëhesisë së shtetit.
Po, cilës udhëhesi këtu shtrohet pyetja? Mos vallë udhëhesisë imamve, apo udhëhesisë halifeve të cilat, ashtu themi, kanë bo, jo të gjithë, po disa prej tyre gërdi, sidomos halife, Khulefaj Rashidin, të cilët madje e kanë masakru, e kanë humbë komplet familjen e profetit. Pastaj tematika tjetër, thot, nxitja e muslimanëve që t'i kundërvihen armiqve dhe të luftojnë kundër tyre, por jo në jetën e përditshme. Por kur është në pyetje lufta. Pra këtu ka pas një janja du tematika që profeti mjaft ka pas problem me luftëtarët e ti ku kanë qenë aty edhe shok, të cilët nuk kanë pasur edhe aqë dëshirë të dalin në luft, si dhe tematika tjetër është kërkimi tjetër e sistemit të trashëgimisë. Si ka qenë para islamit dhe si ka arrit që në një shoqëri plotësisht të shturur, profeti Muhammed përmes fjalës së Zotit ta bie dhe ta bëjë një shoqëri shembullore që pa më parasysh sot ndoshta nuk është e tillë siç ka qenë para 1400 viteve në kohën e profetit, mirë po jehona e fjalës së Zotit si atëherë me profetin, si trup, si person që ka hecur, si sot, pa profetin si trup, po si ekzistencë, e cila është gjallë edhe nuk ka vdekur, sepse veta jeti kuranur, surën Bekare thot, la ju kelli full, no, jo, vela të kulu li me ju këtë lufi se bili lahi e mbatë, Belahja unvela killa jeshurun, dhe më stoni për ata të cilët kanë drujet në rrugën Allahut, që do më thënë duke prediku fjallën Allahut, shëhida gjithashtu duke mbrojt shtetin e vetë, vatanin e vetë, sepse aty ku ke vatan, ke edhe iman, ke edhe besim, sepse ti nuk mundësh me falas namazi, jot nuk bëhet kabul, nëse e ki një vend të uzurpuar, qoftë një banesa, apo qoftë një tepia, apo qoftë një livad i tjetër kujt. Prandaj, edhe këtu pra, profeti Muhammed gjithmonë është gjallë, si shto të jeti kuranor, ai është gjallë, por ju nuk e shihni. Një moment, ju lutëm. Ok, tani pa unë burko, po fillojmë të surja Nisa, ajet i parë. Audhu billahim në shejtanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. I mbështetim Allahu të më ruaj nga shejtani mallkuar, në emër të Zotit të gjithëmëshirshmit, mëshirë plotit. O njerëz, friksohuni, pra jeni të devotshëm Zotit tuaj, ndaj Zotit tuaj, i cili ju krijoi prej një njeriu, nga i cili krijoi edhe shokun bashkëshorten e tij për jetë dhe prej atyre dyve bëri shumë meshkuj dhe femra. Friksohuni Allahut, të cilit i luteni dhe mbajeni lidhjet familjare, se Allahu vërtet gjithmonë mbi ju vigjelon. Shikoni, ja ju helna sutte kullahe rabbukum. Pra sutte kullahe, këtu i bjerë, jo mjo friksu Allahut, po, mutekin, ata që janë të devotshëm, po këtu e ka përkthy edhe friksohuni Allahut, po në disa përkthime tjera thot, o ju njerës, bëhuni të devotshëm da i Zotit tuaj, i cili ka krijuar një njeriun nga një dhe nga ti, nga i krijoi edhe shokun e ti, jo, po zewaq i thënë bashkëshortes, e këtu thot shokun e ti, po këtu e ka kriju në realitet, për këtimi është edhe pa ma prasysh që është i fitin e hdijut, ka disa përkthime tjera thënë jo shokun e tij, po e ka krijuar bashkëshorten e tij, zevaç, gruan bilebele ma tamam me thënë, prej tij e ka krijuar edhe gruan e tij, siç po shihni
Këtu kërkon nuk përmendet që u paska krijuar hava nga brinja e Ademit, diku thotë jo nga fundi i komës të shputa, po s'ka dash Zoti me bë të shputa që mos më qen ajo e shkelur, po jo nga krahu, jo ajo, jo nga brinja, por gjerisa këto hadithe nuk përputhen me Kur'an, atëherë këto hadithe nuk janë të pranueshme, madje edhe nuk janë të vërteta, sepse kanë vërtetuar hadithologët e Ehlibejtit dhe gjithmonë ka thonë diçka që nuk përputhet me Kur'an, nuk vlen ai hadith, edhe vetë profeti ka thonë mos flisni gënjeshtra nga që kam thonë unë, sepse thot ata të cilët përgënjeshtrojnë fjalën time, ato do të qesin flak nga goja e tyre në ditën e kiametit. Prandaj të nderuar miq, në Bibël po, është shumë e vërtet, në Bibël pra, në Tevrat gjithashtu shkruan se gruaja është e krijuar nga brinja e Ademit. Dhe po deshet ato të drejtoni, ajo do të thyhet. Nga kjo bjerë se gruaja është një krijesë e llojit të dytë. Ndërkaq këtu, prej të njëjtit nefs, prej të njëjtit njeri, pra prej të njëjtit lloj, si që ka kriju Zoti Ademin, njëjtën kohë, njëjtin vend e ka krijuar edhe Hazreti Havën. Pra, si mas këti ajeti kuranor, nuk përmendet, jo vetëm këtu po, askun nuk përmendet brinja, nuk është e krijuar nga brinja Ademit. Pse, kur mundet Zoti me kriju Ademin, e krijon njajtën mënyrë edhe Hazreti Havën. Po, gjithmonë, kur shkruen librat me syzat e mashkujve, qofshin ata dhe djetarë, gjithmonë kanë shikuar qysh femrën mos më ia dhan hakun sa siç ja ka dhan hakun Zoti në Kur'an. Pastaj shkojmë ajeti i dytë. Thot kështu, dhe mos i shkëput një lidhjet familjare se me të vërtet Allahu vigjelon. Pra shikon me shumë kujdes, i shikon vigjelon ata njerëzit të cilët i shkëpusin lidhjet familjare. Prandaj thot kur i afërmi një thënie, thot kështu, kur i afërmi të bëhet i huaj, atë shoku të bëhet i afërm. Kjo është një prej veseve më të këqija në shoqërinë tonë, sepse ne për shoqërinë tonë nuk kemi përgjegjësi, sa kemi përgjegjësi për motrën, për vëllain, për djalin e vëllait, për djalin e motrës. Ama unë e kam një shok edhe e dus, më intereson për vëllain. Allahu thot, kush i shkëput lidhjet familjare, i shikon si me bezdi ata njerëzi të cilët mundohen të bëhen shumë të mirë, shumë të sjellshëm me shoqërinë, ndërka që me vëllain, me motrën nuk kanë respekt, nuk kanë dashni, nuk kanë hyrje dalje, i kanë shkëput lidhjet familjare. Kjo është shumë mëkat i madh. Kurse, ajeti i dytë, thot kurse bonjakve, pra më njerë, pra mos i shkëput një lidhjet familjare, kurse bonjakve dorëzonu pasurinë e tyre, mos e përzini të keqen me të mirë dhe mos i hani pasuritë e tyre me pasuritë tuaja. Tani, këtu flitet për bonjakët, bonjakët jo të mashkujve, pra jo bonjakët e personal, po bonjakët e atyre grave që na jetin tre, ka zbritur ky ajet për gratë e veja të cilët kanë pas bonjak, jetim, edhe ku në Arabi, në Hijaz, pra në Medine, ka qenë fisnikri e madhe që me u kujdes për fëmijët jetim. Por në ndërkohë ka pas edhe prej atymve grave që kanë pas nevoj edhe për gjinin mashkullore, që fëmijët e tyre ta kenë jo vetëm një kujdestar, po të jetë edhe një person i lirë që është burri i nanës vetë, pra është leju martesa. Por ky ajet ka zbritur vetëm në fillim për gratë e veja, pra nëse dëshirojmë me bo martesën e dytë, këtu shumë vlerëson Zoti që nëse dëshironi thot mos t'i hyni nëse keni frikë se ndaj bonjakve, nuk do të jeni të drejtë
Pra, nuk do t'jeni të drejtë, ndoshta ti shkon të ajo gruja ve edhe ja shfrytëzon pasunin e ti, ndoshta ajo ka një biznes e ku ta di unë, atëherë apo nuk ka kur gjo biznes po e keq përdor atë ndihmën që ja jep, unë kam raste, për shemë ka shumë njerëzi, jo shumë, dy veta, edhe i kam bo blok drejtë me thënë telefon, unë e kam shprej dëshiren që dikush kush ka dëshirë mi ndihmu, një mikës teme që i kam këjshi. Të e banesa vjetër. Mirë po, qa që ka ardhën, qa të gjendje, sa që a i donte edhe mu taku me këtë zonjën e vej, ajo normal ka pak probleme me migren, me shëndet, ma ndi tha, pse po kërkon mu taku me mu, tha, mjafton, tha, që jo, ja kom dhënë letër njoftimin, e dvjen, tha, të shpia, e takësyr, tha, shpin, unë e tha, s'mundi me da në restoran me ta, tha, unë e s'jam asë i grue që ma jev një ndime, duhet me i dhënë diçka tjetër. Prandaj ka edhe të tillë që i keq përdorin hakin e jetimit. Qose e ke bën një jetim, me i dhon diçka aty me jetimve, dhe se ke dhon edhe më ke maltretu edhe mua që kam qenë si ndërmjetësuese, edhe atë zojën vet me dy fëmijë të jetim që burri ka vdekur për kancerit, edhe në kushte të vështira, por kishte edhe të tillë meshkuj që për krah ndihmës kërkonin edhe diçka tjetër. Por ja çka thot Kurani, thot nëse keni frikë se ndaj bonjakve nuk do të jeni të drejtë, pra kjo as pak nuk ishte i drejtë, pasi që bani njetë, pasi që na tregoj që du mi dhanë kaq pare, mi a pagu rrymën, se ishit për rrymën ja këshin nalë keci, e tjera, dhe nuk e kryu obligimin që e kishte përgjegjësi edhe që e ka borxh para Zotit, për shkak se kërkon të diçka tjetër. Atër, nëse keni frikë ndaj bonjakëve, jetimeve, nuk do të jeni, se nuk do të jeni të drejtë, atëherë martohuni me ato gra që u lejohen me nga 2, 3 dhe me 4. Pra, këtu përmendet me sa gra mundet me u martu një mashkull, pra. Me 2 gra, pra një grua e ka, edhe shkon të kjo gruja vej, edhe i ndihmon, po edhe martohet me to, pastaj se thotë, ndoshta do të jeni të padrejt, se ka raste për shembull i ndihmon i jetimit, po ndoshta e ka një çik të mirë, të madhe, të rritshme, ajo nuk mundet me pas kontakt me atë personin që është bamirës. Po në momentin kur ai martohet me këtë gruan e vet, atëherë ajo vajzë është halal mi dal burrit nanës edhe pashami. Kjo është për tokat arabe. Pra, edhe te na, do me thonë, kur e dim që diku një fëmija që nana po bashkjeton me filon filonin, atëherë e dim që ai nuk i takon asaj vajzës që është 20-25 vjeçare, pra nuk i takon burri i nanës, për me pas ajo burra apo diçka tjetër. Po madje edhe ka një s'ka distancë, po e njeh si prindrin e vet. Nga sa ai është mbikëqyrës, ka raste i kanë shkollu, fëmijët ja kanë shkollu, ja kanë punsu, ka punu në Gjermani, e ka pas këtu një grua e ve, me fëmijë ka shkollu, e kanë ditë fëmijët që ai është burri i nënës, i cili bashkjeton, nuk jeton tanë kohë në shtëpi, e tjera e tjera. Vazhdojmë. Pra, ka këtu në Kur'an përmendet që mund të martoheni me 2, 3 edhe 4. Me 4 prej tyre. Lejohet me nga 2, 3 dhe me 4 gra. Nuk thot këtu, por ma mirë është për juve me një, se do të jeni me atë drejt. Po tjetër kunde përmend, ta shohim ku e përmend. Por në qoftë se friksoheni se nuk do të jeni të drejt, atër vetëm me nga një, vazhdojmë pra. Dhe që se friksoheni se s'mundesh mu ka në drejt, me dhe me atë gruan që e kinë shpi, edhe me këtë tjetërin, e mos të flasim për tretën e katërt, atër thotë ma mirë për juve vetëm një. Ose ja i keni ato me të cilat dispononi. Ashtu është më lehtë të ruheni nga e padrejta. Pra, me ato që i kanë disponu, kur ka ndru jetë Hazreti Fatimia, e ka pas Hifsën. Hifsa ka qenë një grue të cilës ja ka mësu bile Kuranin për menç, pra ndaj i ka thonë Hafize.
emrin Hafiz e ka pas, edhe sot ka asi emër. Hazreti Fatimia ja ka vu këtë emrin, pëse e ka ditë Kuranin ja ka mësu për mes, edhe vetë Hazreti Fatimia ka qenë Hafiz e Kuranin. Prandaj, edhe Hazreti Fatimia kur ndron jetë shumë e re, Hifsa ka qenë ajo që nuk ka qenë robneshtë, robnesha është tjetër, po ka qenë shëptore, apo si me thamë dimse bashkëpunëtore, dhe kështu që profeti, kjo Hazreti Fatimia i thot, o Ali, unë po vdes, se ka vdes shumë e re edhe me njerë mas vdekjes babës, profetit Muhammed, sallallahu alaihi wasallam, edhe i thot, o Ali, thot, po t'i lof mi ta manet, po tu kisha lut, që ta marrësh Hivsën për grua, sepse kjo ja din tabiatet e fëmijëve të mi. Pranda edhe këtu thot, ose ja, i keni ato me të cilat i dispononi, shëptorët e juja, bashkëpunëtorët e juja, asistentët e juja, e tjera, e tjera. Ashtu është më lehtë që të ruani nga padrejtësit, nga jo amoraliteti pra. Dhe jepnu grave me gjithë zemër dhuratat e kurorës. Pra nuk u zonti, nëse nuk e ke jepe mehrin gruas, nuk mundesh mehri është dhurata e kurorës, një qahit, kur vendoset, kur bëhet një qahi, jepet edhe një dhurat e kurorës. Kemi folë aty mehrin, mas shanimisht në një video, keni në YouTube të kanalim, pra jo jepet mehrit e nashtë në Kosovë 3.000 derin 5.000 standardi, po ka edhe që e kërkojnë ma shumë, në teto për shembol, në ato traditat e vjetra, sa gësheta i ka pas të lidhme, do më thënë, sa her ka qenë ajo nyje e lidhur gësheti, zhdo këthes e ka pas nga një lirë, ose ata që kanë qenë ma dopt e kanë donë nga një qerek lirë. Por kjo ka qenë simbolika asaj që në gëshetin e gruës jënë lidhë, sa të nyje ka pas në gëshet, aqë lira jënë donë dhurata e martesis. Kjo ka qenë në Macedonin, pra në Tetov, në vende tjera, ka qenë, tash nuk e di sa është, besoj se kjo tradita nuk e besoj që është, se për tash qikat më nuk lidhin gërshet, por si do që pa dhuratën e martesës, nuk guxon as me hynë mardhanje me atë mashkull, me atë vajzë. Sepse edhe nëse fejohësh, edhe nëse je në bashkjetes, pra para fejesës, 8 muaj, 1 vjet, 2 vjet, pra e kijat një qahin e përkohshëm, edhe nëse je në qatë një qahin e përkohshëm, pa tjetër duhet me pas dhuratën e martesës. Edhe nëse je në fejes, pa tjetër duhet me pas një qahin, pra që këndohet një paragraf, që ajo martes, ajo bashkjetes, ajo lidhje bekohet nga Zoti, edhe nëse keq përdoret, normal që është ndëshkimi nga Allahu, jo nga njerëzit, pranda edhe kjo dhurata e martesës, kure ka 3.000, 4.000, edhe në fejes me qenë, nuk munden ata dy të rritë që kolaj, hajde se pëndahemi, po, hajde sot një pëndahemi, po, bane gati atë dhuratën e martesës. Por, nëse nuk ka pas kontakt, djali me vajzën kanë qenë fejes ose në bashkjetes kanë qenë, po s'kanë pas të kontakt me mardhanje, vetëm sa mu njoft, se dhe kjo loj martes e ka njoftimi, atëherë nuk i kthehet komplet 5.000 euro ajo dhurata e martesës që ja ka fol, ose ja ka dhanë asaj feju mës vetë, po i jepët sa gjusa asaj. Po ka raste për me hek qafët njëni tjetërë, se nuk i për qenë muabeti, i thot që i ka manit koft hec, po ta fali vetëm largomu prej me. Ka dhe kësi, mirë po, nuk mundet një martes me qenë valide, nëse nuk e ka një qahin, edhe nëse nuk e ka dhuratën e martesis. Ate, bashkjetesa, që të dyja du të një pas, plus e caktojnë, për shemë thot, për 10 vjet, unë du me qenë me ty bashk, ose e caktojnë për 5 muj, deri sa të njoftohemi, pra si loj fejese është kjo, por nuk kanë kontakte, deri sa të njoftohemi, a mundem unë me ty me hinë martes. Pra ndaj vazhdojnë, dhe jepnu grave me gjithë zemër dhuratat e kurorës, por nëse ato me dëshirën e vetë ju dhurojnë,
Thot më falë, s'ki nevoj, mjafton vetëm një kuran me e bdurat. Ka dhe astu qika, sepse pejgamberi thot më të mira janë ato gratë të cilat e kanë dhuratën e martesës më të vogël, për arsye se ti nuk e vështërson martesën. Se për shamu sot në Arabin Siri, unë dhëndrën e kam i lypin ka gjysë kilogrami dukat, ka një kilogram dukat, që ma ndërka që pregamberi thot, sa ma e vogët që është marte, ajo dhurata martesës, a që jeni grama të mira. Vazhdojmë. Por nësa ato me dëshirën e vetë ju dhurojnë diçka nga ato, mere dhe engranëshe me shëndet. Pra, në që si gria jo të ka, do një dhuratë që vjen nga ana e babës, vetë edhe ajo është dhuratë, ta e pëty si dhuratë, ka rast e Prizren, komplet dhomën e gjumit, kuzhinën, e bëjnë qikat, ende sot, pra, e ka në detë në Prizren, dhomën e gjumit, e bëjnë qikat, pra, kjo është i masa jetit kuranon. Që sa ato ju jakën, do një dhuratë, mërëne, thot, e ngrënëshri me shëndet. Ajeti 5, ndërse të papjekurve, intelektualisht, të marrëve, ata që s'janë normal, pra s'kanë kapacitetin e të menduarit, kanë probleme mendore, mos u ajep një pasurin e tyre, të cilën Allahu a ka besuar juve, ta drejtoni, por ata t'i furnizoni me ushqim e veshëmbathje dhe foluni atyre fjalë të mira. Pra, ka jetim, për shembul, agja e ka përgjithsi, nëse i vdes baba fëmive, agja, gjyshi, e kanë përgjithsi me u kujdes për pasurin e nipave, përse nipave, djemve djalit, apo djemve vlaut, vajzave të vlaut, pra nda i thot këtu, ndërsta të papjekurve, nëse ka prej atyve që s'jan të pjekun, pra nuk janë të rritur, të mosh rritur, por edhe mentalisht nuk janë rregull, mos u ajep një pasurin, derisa u a ka besuar Allahu juve ta drejtoni, për shembull e ka një pasuni, ju e shtini në biznes, e rritni atë pasunin, edhe normal jaruni, sepse ajo nuk mundot me qene juja, po ajo është pasunia e fëmive vllau tonë. Këtu pra është normë, ka raste këtu në që kom dëgjum, po dujev, e i ka vdek baba, nana u detyru me u martu, sepse dy qikat nuk ja kanë dhënë, edhe agja është kujdes për dy qikat, në kohrat më të lashta, se sot grati marin fëmit, edhe më në fund, ajo agja që është kujdes, ka luftu maksimalisht me vlazni tjerë, që këtyre dy vajzave mi adhënisën, jo që u kanë rritë të njëri aqë, po edhe pse a i ka qenë madë besimtar, edhe ka thënë pa tjetër, pa marë parasysh, ata kanë thënë jo, a gjallar tjerë, jo, nuk ja japën, se këtë janë deresoj. Pra, keni kujdes, sepse kush e hanë malin e jetimit, ditën e kiametit, ka me qitë flak për e goje. Pra, edhe plus, në këtë botë nuk kanë mjapa hajrin. Pa marë parasysh, a është qik, a është djalë, i takon që ati kujdestarit, agjës vetë që i ka rrit, mundet me marë për hargjimet e atymve qikave, jo të fëmive të vetë, por njëkosisht edhe pasur një atjetër, që kam betët, duhet mjë dhanë vajzave apo djemve të cilët nuk e kanë nanën edhe babën e tyre. Pra nda i thot, drejtoja një pasurin e tyre, por ata ti furnizoni me ushqim e veshëmbathje. Pra, prej qasaj pasurinis, furnizoni me ushqim, veshëmbathje dhe folni fjalë të mira, jetimit që të sendet i duhet. Ajeti 6, dhe kujdesohuni për bonjakët, jetimet, derisa të bëhen në mosh për martes. Si që kemi thanë, prindrit janë obligativ. Ajeti kuranor thot, dhe martoni të pamartuarit. Kjo është urdhër. Prandaj babalart nuk munden, që ka thënë mishti veshtë në lesh, hajtë se nuk po dëgjon, hajtë se djali kështu, djali ashtu ti, duhet të mjam ledhe dhe djalit edhe vajzës, një shumë të parave që nesër edhe me nxit, me fjalë të mira, në biseda, me sjellje të mira tuat, me nanën e vetë, sepse ka vajza që s'ka dëshirë më martu, sepse të qka më martu, qërë baba e më që ma maltreton në nënë teme, gjithë mashkët janë njësoj. Apo e kundërta, djali
nuk mundet me gjetë fatin e vetë si duhet, sepse ka si fatet e këqia që i ka përcjell baba i vetë ai, sepse ka burat të cilët thënë që të sofrën, a nuk mendojnë me mungrit bashkë, me që të sofrën, me regullu të rjezën, me hangër bukë, dhe me jetu një jetë pak matë mirë, po ka dhe të tilë bura që bërtasin, edhe që rafin, e tjera e tjera. Prandaj dhe kujdesoni për bonjakët, derisa të bëhen në mosh në martes, edhe si për fëmijët e juaj, si për bonjakët. Momenti kër e marton djalin, edhe nusën, ma në atë moment, dhe që ka dërë mi ndihmu për me majt një martes, ti e ki shumë se vatë. Sepse sot ndahen martesat për shkak se nuk i kanë kushtet, të rit i kanë mënyrën ndryshe të jetesës, prindrit nuk i kuptojnë të rinjët, edhe kështu pra shkon martesa për gjona materiale, sepse të rinjët tanë nuk e damtojnë anën shpirtërore, shkojnë i punojnë 2-3 puna, shkojnë në 2-3 ndrime i bojnë vetëm, 2 ndrime i bojnë vetëm e vetëm për me fitu sa ma shumë pare, sepse për me bo një martes, ndoshta besa dhe ka hin kredit, baba se ka martu, e tjera, e tjera. Prandaj, prindrit e kanë obligim deri te martesa me insistu, me i martu fëmit, me andonash një shumë të parave, në mënyrë që spaku, si që ka thonë profeti, fejesën mos e tregoni, të na e kundër të në fejesën e bojnë si martes, me fotografi, me 100 veta i thirin, me haxhime, me gjitha. Jo, fejesën duhet me majtë sa ma shumë të fshehur, ndërka që martesën, thotë profeti Muhammed, ngriteni bajrakun që ta kuptojnë, filanja është nusja ime. Por të na kanë humbur vlerën edhe martesat, edhe ata që bëjnë me hargjime shumë të mdhaja, sa që këta të varfrit, as që kanë mundësin, apo ata që janë edhe mesatar, as që kanë mundësi të mendojnë për martesën, ndërka që ne prisi prinder e kemi obligim, spaku me 20-30 veta me a boni martesë. Vajza kur të lindet fëmija shtilët me të bardha, me pelena për para, komplet janë të bardha, sepse ato duhet mu desinfektu, që do me thonë që ai fëmi i dorzohet kësa jetës, prandaj edhe fia filon me të qajtura jeta e ti. Pastaj kur shkon nuse, kur të vdes, shkon me të bardha, pra i dorzohet asaj bote. Gjithashtu edhe kur të shkon nuse, i dërzohet një mënyre tjetër të jetesës, sepse sot një vajzë, 20-25 vjeqare, 30, e ka pas një jetë kretë ndryshe të baba të nana. Prandaj, kur shkon të buri, fillon një jetë kretë ndryshe, e tash është shumë vështirë kur ti i ke marrë disa dete të baba të nana, ato për 20 vjetë ke kriju një farë jado shprehi, e tash kur shkon të burja të shprehis mundesh me njëherë me i lërgu. Prandaj, është shumë mirë, jo vetëm deri në martes, po atyre që nuk i kanë bashkë martesat stabile, duhet baba e nona me hek prej gojes, me ndihmu atynve, që mos me ardhë deri te shkatrimi i martesave. Dhe, kur ta shihni se janë të pjekur, do dorëzojani pasuritë e tyre. Kjo është për jetimat, por deri sa të martohen, keni me i kujdes për djemët e vllaut, djemët e motrës besa, edhe djemët e motrës, nëse nuk kanë agj, nëse nuk kanë familje që ja din rëndësinë e jetimit, atër ti si daj e ki obligative, sepse si të mos në shqiptar që hisën e motrave ja hajme, bëjmë pasoni për mi pasoni, në themelet e haramit, sepse në bi pasunin e motrës, në gritin shtëpia, e mande jo s'po nashkon mirë, jo shnet s'po kemi, jo bereqet normal, veç shishala s'keni malkim, se najherë edhe zemra kur din me malku, se ka motra edhe gjelozojnë, thot, që ko thot, djali vlajtem, qëfar saltanati po qetë,
A djali jem, për shembull, s'ka 100 euro me pagu fakultetin. Ndoshta e motër s'ta ka marrë hisën për shkak se. A detet janë qasisoj e keni për trashëgimin, kum fol me atë ditë dhe me atë jetë, por ja që pastaj, jo kemi magji, jo kemi ato, jo s'keni magji, po keni ndoshta mallkim. Prandaj pastrojeni mallin e juaj, mbesoni që për 24 orë kam ju ndryshu gjendja në familje tuaj. Vazhdoj, kush është i pasur le të përmbahet, e kush është i varfër le të shpenzoj me mas, legalisht. Pra le të përmbahet, mos t'ja merë pasunin e djemve të vllavt, ose djemve të motrës, jetimave. E kush është i varfër, ka agja është i varfër, leta shfrytëzon pasunin e vllaut sa i pirrit ata jetima, është si tutori tyve, por legalisht, jo me dallavere. Po, çaty me çat sofra ai është i varfër. Ai ka pasunin e vllaut vet, i kçyr edhe jetimat edhe fëmijët e vet, nuk e ka haram. E kur tu a jepni pasurinë atyre, jepni me dëshmitar. Ndërkaq mjafton që para Allahut të jepet llogaria. Pra, kur të rriten, kur të kryen, bëhen për martes, i martoni, edhe ja dërzoni pasunin. Po jo mi ja dërzu, hajtë ashtu, po me dëshmitar. Edhe keni kujdes, se para Allahut keni me dhanë llogari, mos fshihni në zemrat tuaja, pasunin e huaj. Një moment. Vazhdojmë te ajeti 7. Meshkujve u takon një pjesë nga ajo që lënë prindrit dhe të afërmit, por edhe grave u takon një pjesë nga ajo që lënë prindrit dhe të afërmit. Pavarësisht, a është pak ajo pjesë e caktuar apo shumë. Tash thot këtu meshkujve dhe femrave i takon një pjesë, edhe femrave grave, pra, që kalon prindrit dhe të afërmit. Tash, që ka mundet më konë të afërmit? Për shembul, djalim, kur ka ndru jetë, normal që ka pas një pasuni. Po, pa marë parasysh që pasunia ti nuk ka qenë në emër ti, po na gjithmonë i kemi thonë të 150 metër katëror janë e tia. Tash logaritët që të 150 metër katëror në Prishtinë në 1.000 euro nuk ka 1 metër katëror, e logarit ato, pasi që ato e ka trashëgu nga baba i vetë, po jo me letër nga neve prindrit, atëherë hoxhallart e kanë zbrit atë pasurin, edhe kanë thënë që i takon motrës, vllaut, nënës, babës, edhe në pjesa tjetër i takon jetimit, pra djalit vetë. Sepse atë pasuni nuk e ka krijuar vetë birin, po e ka marrë trashëgimi prej babës, nënës, motrës, vllau. Prandaj ajo coptohet edhe i kthehet një pjesë shumë e vogël prindërve dhe vllaznive, ndërka që tjetra i takon fëmijut. A gruas nuk i takon asgjë, se përveç në qose e ka pas mehrin për shembull 5.000 euro, edhe nuk ka mund djali me ja dhënë, atëherë është obligativ me adhon vjehri vjehra urno atë 5.000 euro që e ki dhuratën e martesës. Po normal janë edhe gjana tjera. Pra ndaj këtu përmendet, na nuk trashëgojmë vetëm prej fëmijëve, po na trashëgojmë edhe prej agjallarve. Ka raste agja nuk ka fëmijë edhe ka pas pasuni. Normal që atë pasunin që ka kriju agja i bjerë vllaznive, motrave e pastaj normal që e merë edhe motra e merë, edhe hala, edhe baba i jotë, pra agja, e marin prej vllaut i cili, për shembull, nuk ka pas fëmijë, mirë po ka pas pasuni. Ajeti 8. Kur ne në ndarje prezentojnë të afërmit, bonjakët dhe të varfrit, u jepni edhe atyre diçka nga jo dhe u a thuni ndonjë fjalë të mirë. Për shembull, në kur e ndajnë pasurin, zakonisht është ndajnë në odën e burrave. Edhe aty në odën e burrave gjithmonë ka pas një fukara. Edhe të varfën edhe të afërn. Pra,
Në ndarjen e pasunis, gjithmonë na shdon edhe pak dhurata të afërmve. Te na për fat keq janë dajnë pasunin vllaznit me zveti, e motrës japin vetëm dhurata. Ja japin një shami, ja naj tesha, naj se. O zotëri, nuk më duhet mua dhurata, gjeri sa une hakin të mje ka ma merë, o vlau im. Prandaj, kjo ajet kuranor lidhet me këto. Shqiptarët kështu e lidhin, që aty janë prezent, na pe daj malin, por që edhe motrave pijapin dhurata. Jo, ti ki me dadhe me motra. Po që motra për ma falë, o zotëni, pse ti motrës nuk pja falë. Ka dul kjo marifet, motra mja falë vlau. Nuk banë. Nuk van, une nëse i marë, një pasuni te baba jem, e marë një pasuni te baba jem, te vlau, pra vlau është të përdor pasuni, që ose une e marë një pasuni te baba jem, atëherë nuk mundet, në dikush thot, jo që mundet mja falë, jo zotis mundesh mja falë, sepse ti e ki atë pasunin e ke marë që ashtu për shembull, një 9.000 euro të kara ty, një 9 meter katëror, ata ndoshta vllau s'ka ndërmend ty me t'i dhanë 9 meter katëror, se s'une e danë prej shpis 9 meter katëror, po e logarit 9 meter herë 1.000 euro, 9.000 euro. Atër, që të 9.000 euro, thotë, ti mund është mja dhanë vetëm 1/3, që se është që kjo isja jeme, 1/3, që të une mundi mja dhanë kujtë të dua, fukara, sa vlaut besa ndoshta mundi mja dhanë bakshish. A se për shembull kam me shku me nejte, me pi kafe, qaje, misafire, ndoshta edhe me bujt, ndoshta duhen vllaut vetëm që ta mja falë. Ama këto dy pjesët tjera, këto i takojnë fëmijëve të mi, jo burit ti, jo kurse si burit. Përveç në rasje, unë dua edhe burit mja dhanë pasunin, është i smut, ose është i varfër, edhe e ka vetëm një banes me dy dhama, unë e thamë, ajde burri jam peshesim këta, po e blem një banes me tri dhama, apo po i blem edhe dy banesa, nëse tonë, mirë po ajo është pasunia e gruës. Prandaj, këtu thot, edhe ata që ka prezentojnë aty, që oshin të varfër, apo tafër, apo jetimet, edhe po dohet mali i agjalarve, edhe po prezentojnë aty djali vllaut, në i këshi, në i varfër, në i vabek, po prezentojnë not burave, edhe atyve duhet ka një bakshish mja dhanë, kështu e thot Allahun Kuran. Ajo, motra mja dhanë të tri pjesët, po hek i dorë, ti hek dorë, ama për që të dy pjesët i kime dhanë për gjithësit e Zotit, se ndoshta fëmijët e vllaut tonë jetojnë shumë me luks, për shkak hisës tënde, ndërka që fëmijët e tu, apo të motrës tënde, që jo detyru edhe motra jote me dhanë, ata jetojnë me nzi e nxerë e kalojnë mujen me mujë. Pse jo, kur është isja jeme, pse mës me marë. Vazhdojnë. Ata të cilët hanë pasurin e bonjakve, pa kur farë të drejte, pa dyshim, hanë dhe imbushin barqet e tyre me zjarë. Me zjarë. Ta shkini e tim familje, edhe hajtë se sposheja i sështë këtu është në Gjermani, është Zvicër. O e ka nonën pasur ti, nonën që e ka, tek e ka, pasunia është e nipi tamë, sepse ti e ki obligim, sepse thot, ata e hanë dhe imbushin barqet e tyre me zjarë, andaj do të digjen në flak të këndjelur. Jeni kujdes pra. Vazhdojmë, Allahu ka raste kur motrës i vdes buri, faktikisht ti jo vetëm motrës tënde që t'ja hanakin, ti si daj, si që thamë këto nartë, duhet ata derin martes, ti si daj edhe si aq, duhet mi për cjellë të tjetima derin në martes. Edhe kur të vjen kua e martesës, ata që ka janë normal, që ka s'kan probleme psichike, aty me duhet mi anda pasunin me dëshmitar, mi thonë që kjo ja ka lanë baba jotë, por me këtë pasunin, të kom shkollu, të kom bo këta, që kjo ka mitë që urno me agjen a me dajen. Por, nëse daja ja hanë pasunin
e jetimve që ndoshta i ka vdek buri motrës, edhe ja han pasunin e jetimve që shikoni thot, ata han dhe pa dushin e han dhe mbushin barqet e tyre me zjarë. Andaj do të digje në flak të këndjelu. Vazhdojmë. Ajeti 11. Tani, tu tregon se si ndohet hisja. Na vetëm nga do të bëjmë komentimin gjuhësor dhe letra. Pra, si përfaqësor, sepse për me nda hisën janë ekstra profesor, doktor të cilët në Kairo për shembull, vllau im 4 vite ka ky fakultetin, edhe 2 vite ka marr, 2 vitet e fundit është specializu për tefsirul Kur'an, për tefsirin, komentimin e Kur'anit. Po ka pas prej tyre që janë specializu, vitin e 3 dhe 4 e kanë marr hadithologin. Ka pas dikush e ka marr jurisprudencën apo fikun i thënë, fiku shëriati. Prandaj, ne këtu në ajetin e 11 tregon që dohet hisja 2 pjesë i merë djali, 1 pjesë i merë vajza ju. Prandaj, dikush thot, po valla që me konventa ndërkomtare e bëjmë gjysë për gjysë. Po, gjysë për gjysë ti mundesh me bëjmë me konventa ndërkomtare, ose e bëjmë edhe me konventat e kanunit të likës, por as me njënën, as me tjetërën, nuk ja shihni hajrin, nuk e keni dobin edhe keni me dhonë për gjësi para Zotit. Sepse me konventat dërkomtare shkon 50-50, 50-50, si djali, si vajza. Ndërkaq me të lekës, që se vajza merë, jam shelin derën, ose ma nuk ka jo drejt me hinat, suja jo dëtyrohet e ngrata mi a falë vlaut, jo që duhet. Ndërka që me shëriat, ndahet dy pjesë, për shembul, janë qëtu një motër edhe një vla, edhe i kanë 100.000 euro, ja ka lënë baba i vetë 100.000 euro malë. Ky 100.000 euro duhet munda në, nuk është pa tjetër munda shpia mu bo copa-copa. Por logaritet sa kushton ajo shpia, për shembull një banes kushton 100.000 euro. Pre 100.000 eurove ndohet në 3 pjesë. Pse? Sepse djali i merë 2 pjesë. Pra djali i merë 2 pjesë. E vajza i merë 1 pjesë. Pra që i bije? 3.333 euro, jo më fani, 30.333 euro, edhe kjo tjetra 30.333 euro, edhe kjo tjetra 30.333 euro, pra ndohet në 3 pjesë. Që du me thonë, djali i merë, prej që tymve 30.300, djali i merë, më fani, 33.300, djali i merë, pra, 33.300, djali i merë 66.600. Pra, 2 pjesë, djali i merë, si masa jetit 11 të surës Nisa, ndërka që vajza i merë vetëm 1 pjesë. Vetëm 1 pjesë. Bije rasti, po thot, na jemi 2 motra, jemi na 2 motra edhe një vla. Atër si me da këtë pasunin? Dohet pasunia, prap djali në 2 pjesë, 100.000 euro shënë të marim, për shembul, edhe dohet pasunia në 4 pjesë, që do me thonë, 2 pjesë i merë vlau, e motra të marim nga 1 pjesë. Pra, i merë, në 4 pjesë i ndohet, 2500 edhe 2500, 5000 i merë një vla, një vla, e këto 2 motrat e marin ka 2500 euro. Kështu pra gjithmonë shkoni. Që se janë 5 motra, edhe për shembull 4 motra, për shembull, edhe një vla. Me një heshken 4, edhe kënina një vla, bënë sa 2 motra, pra 6. Pra 4 edhe 6, 6 hise. I kemi 120.000 euro, për shembull, edhe janë 4 motra, edhe një vla, është nda në 6 hise, pra na i kemi 120.000 euro, i ndajmë për shembul në 20.000 euro, një hise për i bje.
Pra, vllau i merr 40.000, a motrat i marrin ka 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 8.000, pra 4 motrat, ka 2.000, bëjnë 8.000, edhe vllau i merr 4.000, ose që se kemi bo 120.000, vllau i merr 40.000, a motrat i marrin nga 20.000. E, pastaj motrat në ato 20.000, si që tha, nuk kanë të drejtë mi a falë vlaut, pos e ndanë qatë 20.000-shin, e ndanë në tri pjesë, që i bjerë 20.000 ka 7.000. Ajde, 7, 6.500, po e bëjmë 7.000, pra 7.000, 7.000 edhe 7.000, në tri pjesë motra e ndanë qatë 20.000-shin, Një pjesë, 7.000 euro, ajo ka drejt me dhënë për hajrat, me ia dhënë fukarave, me ia dhënë vllait, me ia dhënë nënës, me ia falë dikujt kujdon. Por çeto dy pjesë ka me dhënë përgjegjësitë e Zotit, nëse nuk ja i le pasunin fëmijëve të vet. Çu ja lën baba fëmijëve, edhe nëna duhet me ia lënë fëmijëve pasunin e tjera e tjera. Ta këtu këta jetë kjo flet. Vazhdo. Allahu ju këshillon. Qëre, ju këshilon, për fëmijë tuaj, mashkullit i takon aq sa i takon dy femrave. Pra, dy femrave i takon nga 25.000, a mashkullit 25.000 her 2, 50.000. Për shkajmë te 100.000. E nëse janë më shumë se dy femra, atyre i takon dy të tretat nga jo që kalan. E nëse është vetëm një, asaj i takon gjysma. Shikoni, këtu tregohet kur janë 4-5 motra, kur janë një motër, shikoni, një motër, këtu thot i takon gjysma. Kurse prindërve, çdo njerit prej tyre, një e gjasht, aja asaj që ka lënë. Paraprakisht e merë pra prindi, Një të gjashtën, pra në 100 mishin, e ndanë në 6 pjesë, në 5 pjesë i bjerë 2000, po në 6 pjesë i bjerë 1700, do më thonë edhe prindrit marin pjesë në atë pasuri që e kanë të vetën, pra, sëpse a i ka drejtë pastaj kujtë të do mja dhanë. Po, si mas konventave në dërkomtare, këtu të na, Këtu thot, ka pas rast, djali, baba s'ka qeni knaqur me një fëmi të vetin, edhe ja ka nënshkru krejt djali të vokër. Djali të madhë, kur ka vdek baba, e kanë qelë testamentin, u desh njeri me danë soka. Pse, ashtu e ka shkryt testamentin me liqë. Deri sa u mlodhen burrat, edhe e panë që a ishte një farë komunisti, jasaj kohë, e ligji, Ligji e pranon, që se baba thot unë këti djali thot nuk du mi lanë kur gjo se s'ka qeni mirë, edhe testamentin ligji ja pranon që shta shkrun. Ajo nuk ka këtu hisë e ndamje tjera tjera. Prandaj këtu thot që ndërkaq me islam është tjetër ndryshe. Me islam është kriminel, a ku ta di unë, a është i dëgjushëm, i pa dëgjushëm, ti e ki obligim edhe ati djalit, edhe vajzës, edhe dëgjushmit, edhe pa dëgjushmit, ti e ki hisen pa tjetër mjavan. Mandej, plus, edhe nëse femra martohet për të krishterin, që është një prej mërkateve, ma të mëda, edhe ajo pastaj nuk e zbato, do më thënë, ka bo një përbuzje të jetit kuranor, me qenë të feja e krishtere, si mas të timeve që kam bo, ata pastaj e largojnë nga kisha, nuk ja varrosin trupin e saj, sepse është martu me një tjetër, ose e ndronë fin, nuk ja varrosin trupin e saj në varezat të krishterve, nuk i apin antarësina, të tjera, në kashtë e mësimon të jo, Edhe nëse është martu për të krishterin ajo, kur do një ka dyrë të hakme me shkun gjami, me u falë, hisën ti pa tjetër e ki obligim një adhon, edhe pse ajo, ndoshta dhe ka ndru fejnë, ama hisën ti si prind ki një adhon me kuran.
Por nëse ka fëmijë dhe kanë trashëguar prindrit, atë nënës së tij i takon 1 e 3. Tash nëse ka fëmijë, këto duhet herën e ardhshme, këto duhet me spjegu pak më thellësisht, më me detaje, kjo minimum na merr ja 2 orë spjegim. Po këtë spjegimin e bëjnë më së mirti e bëjnë për shembull ka Hoxha Nasir, teologët që kanë kry fikun, që kanë kry jurisprudencës, prandaj kur ta dajnë burrat me shëriat pasunin, atëherë, kur e dajnë pasunin me shëriat, pa tjetër e thirin Hoxhën, sepse edhe jo qdo njeri Hoxha, që se aje ka tefsirin, aje ma vështire ka me nda hisen, sepse ka hisen me miliona e tjera e tjera. Por në që se ka vlëzër atër në nësë ti, i bie 1/6. Pra këtu flitet për kur i vdes nënës, pra kur i vdes fëmijë i vetë, pra edhe nëna, si që tash pak ma përpara, që se e ka pas djalin hisen e trashëgume prej babës, ajo duhet edhe nënës të të merë 1/6, vlau motra si shtam, e merë motra njëjtë sa vlau sa motra, kur është në pytje pasonia që trashëgohet nga vlau, por nëse për shembull djalim ka pasunin tjetër që vete ka kriju ato, e ajo është, ajo nuk i ndahet motrave, vllaznive e tjera e tjera. Mas gjenimisht mundemi me komentu ata që kanë nevoj për këto spjegime, e kanë obligim o gjallart me ja spjegu pik për pik edhe me të regu qëtë pasuni e kam, këta ma ka bo baba, ka që kom bo une, e tjera, e tjera, kret këto ndahën si mas Kuranit. Është shumë e lehtë, por normal nëse kemi këtë obligim, sepse është edhe përgjegjësi. Po unë vetëm kështu me pikat shkurta për i të regoj këto gjana. Pastaj, atë nënës së ti bie 1/6, pasi të zbatohet porosia që kalon. Për shembull, na kur dikush vjehria, jon obligativ, ndoshta ata kanë jetu, burre grua bashk, por ndoshta djali i ka marrë borx babës nusës, apo vllaut nusës, apo vet nusës i ka marrë borx, se ka borx i marrin burri gruas, se nuk e ka obligim gruja me majtë familjen. Po thot gruja që unë po t'i japë që të dukatët kanë kushtu që kaq, po t'i një ki borsh, do më thonë kjo është borsh. E nëse a i vde kur i ka borsh, njerë du t'mja pastru borshin, pas taj mja nda pasoni. Ju nuk dini cilin keni më të afert, prindrit apo djem tuaj. Shkone, na nuk e dim, prandaj janë regullat të cilat zoti në mësonë. Prandaj, kjo është obligimi Allahut, vërtet, Allahu është i lutë dhe di shumë. Juve ju takon gjysma saj që lënë gratë tuaja, që shikoni tash prapë 12 që vetëm po e kalon. Për shembull, unë e kam 100.000 euro malë, edhe ose e kom marë për vllaznive 50.000, po së ja kom dhënë burrit edhe e kom shumëzu ato, e kom ble për shembull një dyqan, prej ati dyqanit kom kriju 100.000, sepse kom marrë qirane mire, tjera e tjera, dhe kom kriju pasoni. Edhe tash kom vdi. E tash thot, juve që ju takon gjysë masaj që lën gra tuaja. Kur gruja vdes, ajo pasonia e gruas do të mu da për gjysë baba me familjet e vetë. Pra, 50.000 takojnë burrit tem, edhe 50.000 tjera i ndonë burim fëmive të mi. Po plus në që ato 50.000 kur të vdes edhe burim, prap që ato 50.000 nëse nuk i ka hargjuaj, edhe pësa është e drejta ti me hargju, me investu e tjera e tjera, apo mi dhonë sa da ka për grune vetë, por 50.000 pa tjetër du të mi marë. Pra e ka obligim që buri me marë gjysmën e pasonis gruës së vdekur. Gjysmën tjetër mja dhe në grave, mja dhe në fëmive. Edhe atëherë,
nëse edhe atëherë kur të vdes burri, e ka 50 mishin e gruas edhe e kalon prapë, shikoni që shikthehet fëmijëve. Ata shë thënë me shriat, po pse është kjo e pa drejtë si djali, si vajza, pse mos me marrë. Për arsye se vajza, nëse nuk martohet, atëherë ka marrë për shembull ka një pasuni, edhe nuk martohet, atëherë nuk ka fëmijë, nuk ka burrë. Prapë ajo pasunia i kthehet vllaut. Por nëse motra martohet, atëherë, më falni, qose nuk martohet, pra pasunia i kthehet vllaut, por nëse ajo nuk martohet edhe është gjallë, ajo do me thënë vllau është përgjegjës për motrën, për më kujdesme për motrën e vetë. Prandaj, vllau e merr pasunin duplo ma shumë, sepse e ka obligim të Zoti më kujdes për katër femra, për nonën, për motrën, për gruën, edhe për bijën e vetë. Këto janë pra katër gra edhe pra gjinisë femrore që ai kujdeset. Prandaj, motra e cila nuk martohet, edhe nëse e merë pasonin, ajo e merë duplo gjysën sa e pasonia e vlaut, pra një pjesë, jo dy pjesë i vlau, por prapë vlaus do me thënë që motrës ja ka dhënë hisën që ato një pjesë, jo dy pjesë që shka marrë vetë, edhe tash unë s'po më intereson për motrën. Kjo është vetëm te leku, te kanuni lekës, pra, kanuni, dërkash te shëriati, jo. Pse motra merë ma pak, sepse deri sa motra nuk martohet, vlau e ka obligim me u kujdes për motrën. E nëse motra vdes pa u martu, prapë që ajo pasuni i kthehet vllau. Vazhdojmë, pra. E nëse ka fëmijë, atëherë për ju është një e katërta nga ajo që ka lënë. Tash gjysa e pasunisë i merret të gruas, edhe gjysa i ja kthejnë vllaut. Gruja që se ka vdekur. Por nëse ka fëmijë, atëherë burri nuk i merr 50.000 euro, po e bëjmë 100 mishin, po e merr 1/4. Që do me thonë 25.000 euro i merë burri. A ato, sa pi bjerë 3 pjesë tjera, 75.000 euro, i marrin fëmi të vetë. A nëse nuk ka fëmi, 50.000 i merë gruja, 50.000 tjera i takojnë familjes gruas, vlaznive, motrave, tjera. Pasi të zbatohet porosia, nëse unë për shembull para se me vdek, thamë shiko, unë e po ju lo këtë pasonin, por dhe thonë për shembull një 20.000 tërgoni të fshati sos, ku janë ata fmi që panon, pa bab, jetimat. Ose thonë shkoni një 20.000 që unë e të fondacioni shpëtimtari kohës, fondacionin që kam une, apo të jetimat e Balkanit e tjera. Pra njerës baton porosin. Vazhdojmë, ta krym që ta jetin, shpet e shpet edhe unë baroj. Pastaj thot, pasi të zbatohet porosia që ka lënë, ose të paguhet borgjë, ose kanë borgjë, të në pagune borgjën, pas e tjetra shka me ndane që shpëthot Kurani, jo ligji. Kurse bashkëshortëve u takon një e katërta nga jo që lini ju, nëse pra një e katërta, që ose unë e lo diçka, një të katërta, në marrë unë 25.000 prej 100.000. Që ose burim vdes, unë e marrë një të katërta prej asaj pasunis burit tim. E në qovë se keni fëmi, atyre takon një e treta, nga jo që keni lën ju, pastaj të zbatohet porosia që keni lën, ose të paguat vot. Por në rrasë e mashkulli, ose femra, që trashëgohen, nuk kanë prinder as fëmi, por kanë vëlla ose motër, atër, se cili për atyre dyve i takon një e gjashta. Pra, s'kanë fëmi bure grue, po kanë motra, kanë vlazni, atër krejit atyve i takon një e gjashta, e dajnë pasonin në gjash pjesëve, e ndajnë mes veti. Pastaj për shembull, të shënda ata e mes veti, janë mesele tjera, në që si janë motrat. Pra, pëshkon si me shëriat, motrat marin sa dy vlazë, sa një vla, sa një hise, vla u marrë dy hise. E nëse janë më shumë, atër marrin pjesë bashkarisht në të një të tretën. Kretë kjo pastaj për pjesëtore. Pra taj po thamë këto janë me
shumë me hëndësi na duhet shumë kohë. Paguhet borxhi, duhet pa paguhet borxhi pa u dëmtuar askush. Kjo është porosia e Allahut, Allahu është shumë i dishëm dhe i butë. Ata janë kufijtë e caktuar nga Allahu, hududullah, të tilke hududullah, huduti, bjemrim i bashortit tim, pra huduti. Këto janë kufijtë e Allahut. Thot dhe profet, kush i përulet Allahut dhe profetit të ti, a i do t'i shpjera ta në gjenete, pse profeti do më thënë edhe ati du t'në përullet. Pse profeti është a i cilë në mësën fjallin e Zotit. Ju do të shpjereni, do të shtjereni, do të shkoni në gjenete, kur janë në lumenje dhe aty do të mbesin për gjithmonë. A i është suksesi ma. Kush është i pa dëgjueshëm dhe Allahu dhe profetit të ti dhe i kalon kufit e ligjeve të ti, a i do të ahudha të në zjarë, ku do të qëndroj për gjithmonë, atë e prit vujt e turpshme. Në qovë se nuk jeni të drejt me gjithë këto ligje që ju të regovi, atëherë ju thoni, au, në qka, po në më jo, zotin arrujt, mu vlau, po ma jep, po unë ja fali vlau, po i zemë, po me cilin ligj t'i pja fali vlau. Kur zotin po thotë, bohuni të drejt, bohuni të ndëgjushëm, për uleni fjales Allahot, jo fjales e lek duga gjinë. Ama, unë e kom pasuni, o e zemër, anit e që ki pasuni. Njëherë daje ti me vlazni, daje me motra, edhe këshyre sa takon ty, masi qa që je pa mirëse, në ato 10.000 euro që po takojnë ty për shembu, jepja vlavit, masi qa që koke ti pa mirëse, se vlau të stije, garantë. Hisën e vetë sta e vlau, ati sta falë të vlau, ati ja falë vlau, kjo nuk është me kuran, por nëse veç jeja si shqiptare, rast që nuk e një fjallën e Zotit, valla unë jam mësimane po ja fali, po ti fali a i zemër, po ti nuk jetu në dëgju fjallën e Zotit. Këto jem kufit e Allahot, nësë mundëm e me dalë jash kufive Allahot, sëpse po dolem jash kufive të Allahot, pastaj Zotin e rujt, ju ka mallkimin atë shtëpi, nuk ka bereqet, nuk ka shnet, nuk ka rahati, nuk ka lumturi, sepse se ke pastru mallin tënd, ti me pasunin e motrës tënde e ke ngrit, e ke shumëzu mallin tënd, po nuk je i lumtur. Prandaj pastrojeni mallin e juaj. Mos u bani shqiptare, shqiptare jeni. S'ki nevojë çka më u bë 10 fish shqiptare. Por që se je krishtere, këqyri, cilat janë ligjet e Zotit. E këtu thot Zotit, këto pra janë kufit e Allahot, hududullah, këto janë kufit e Zotit. Thot, kush i përullet Allahot dhe profetit të ti, a i do të ashtjera ta në gjenete, kur rjevin lumenjë, dhe ku do të jetojnë për gjithmonë. Ndërka që për këta tjere që nuk e ndajnë pasunin, që ja hajnë hakin e jetimit e tjera, thot, kush është i padëgjushëm dhe Allahut, dhe profetit, a pëshe pra profetin për përmen, sepse profetin a ka spjegu në detaje që është du të me da pasunin, e ti dhe i kalon kufit e ligësisë e ti, a i do të hudhet, a do të hudhet atë në zjarë, do të qëndroj për gjithmonë, atë e pret vojtje turpshme. Shiko, për këto hise, për këto ndamje, ka që për mbarojmë, fletë hududullah, janë urdrat, janë ligjet e Allahut, edhe këtu, normal që hynë edhe Hazreti Fatimia. Hazreti Fatimia ka qenë vetëm i qike profetit, të gjitha tjerët i kanë ndekë, edhe qikat edhe djemë, nga një tjetë qikat i ka pasë prej Hazreti Hatijës, motrës Hazreti Hatijës, mos të fima ndekë. Po kur ka ndru jetë profeti Muhammed, vetëm Fatimen e ka pasë. E ka pasë edhe një hurmë, një bashkë të hurmave që ka kushtu shumë. Ato ja kanë dhënë dhuratë profetit, gjersa ka qenë burë shteti. Edhe ajo ka qenë pasunia e profetit. Edhe kur të vdesi, thot, ja Fatime, kur ndron jetë, Fatime që mere këtë pasuni, se kjo është e jotja, ti e bia ime, se këto janë kufijtë Allahut, hududullah. Këto vlejnë edhe për qikën e profetit. Shtu që, jo, qikës profetit, nuk ju dha hisja e babës vetë, nuk ju përullin as profetit Muhammed, ja morën fedekun, fedeke e min e ka, jo që ishte lasëm, Azreti Fatimja, se ajo, për, ajo nuk ishte njeri i kësaj dynjas, që
që pa tjetër me marë se me marë hisen. Po ato ja morën shteti, halifati asaj kohë, ishte Ebu Bekri në atë kohë, ja morën fedekun, edhe thanë jo, pejgambert nuk të rashëgojnë. Nuk gjeja jetë kuranor ku pejgambert nuk të rashëgojnë. Ligji kuranor ka zbrit edhe për pejgambert, edhe për fëmijët e pejgambert, pejgamberve, edhe nipave të pejgamberit, se Imam Aliu e ka dha hisën e djemve të vetë. Qësh Imam Aliu po bëj ka menda, e pejgamberi nuk po bëj ka menda, pa e ka pas vajzë. Vajza e pejgamberit e vetme, hududullah, nuk janë respektu këto dy ajete, 13 dhe 14. Allahu ja fartë, prandaj Hazreti Fatimia, ju mur fedekë, Hazreti Fatimia pati një vdekje shumë tragjike, sa që e kishte një shtëpi afër si kolybe, kështu të vogël e patë të rregulluar me afër varrezave, edhe çdo ditë shkonte vajtonte. E thoshin shtëpiza e vajtimit. Është e njohur kjo. Çdo ditë vajtonte, thurte vargje, o baba im, sot ti ende trupi jot nuk të pushojnë në vargje. Ndërkaq fëmija jot po të gjargohet, fëmija jot po të maltretohet, e vajza e profetit Muhammed. Kjo është të merë që ka u bo mas profetit Muhammed. Po, vjen koha kur të regojmë edhe për se si ka ndru jetë Hazreti Fatimia, shehide ka la, që shë ka la trupin e saj, Imam Aliu. Dhe si ja kanë marë fedekun, po gjallar të shumë mire din, fedeku, në Sahihul Buhari, libri i parë, Profeti ka thënë, në librin e parë, pra sa i Buhari shkruan se Hazreti Fatimia deri sa ka ndru jetë me Ebu Bekrin s'ka folë. Ka shku në varre i dhnushme, e lënduar. Kënde i pejgamberi ka thënë, Fatime bidatu minni, Fatimia është pjesa e trupit të. Kush ma gëzon Fatime në ka gëzu pejgamberin, kush e gëzon pejgamberin e ka gëzu Allahun. Kush e idhnon Fatimën e ka idhnu pejgamberin, kush e idhnon pejgamberin e ka idhnu Allahun. Hazreti Fatimia shkoi e idhnushme me shokin më të ngushtë të babës vet, Ebu Bekrit. Po hynin dhe e idhrume me to. Këto e thot Sahihul Buhari, libri par, kapitulli par. Lexojeni se aty shkruan nga ehli suneti, jo nga ehli beti, se edhe aty shkruan njajta, po ju në Kosovë jemi ehli sunet, edhe unë ato libra ma shumë i kam në përdur, të ehli sunetit, po edhe ma referenca nga ehli beti, se s'kanë shumë dalime. Edhe keni me pa që Hazreti Fatimia hynin varë, pa e idhnushme me profetin, me Ebu Bekri, halife asaj kohë. Pse nuk respektun ajeti 13-14, ata këto janë kuvite caktuar nga Allah, po shi përullet Allahot edhe profetit, a i do të shtjera ata në gjennete, kur jedhin lumenjen, aty do të mbesin për gjithmonë, ky është një sukses i madh. Dhe thot, kush është i pa dëgjushëm, si ja kanë dëgju fjallën e profetit, që i ka thënë kjo dhurat për ty është e Fatime. Ndaj Allahu dhe profetit të ti, dhe i kalon kufit e ligjeve të ti, të Allahut, a i do të hudhet me atë në zjarë, ku do të qëndroj për gjithmonë, aty e prit vujtje e turpshme. Sepse ka vujtje të dhimshme, po ka edhe vujtje të turpshme. Ka që pra të nderuar miqë, ishin këto ajetet e surës Nisa, nga jeti 1, deri tek ajeti 14, ku fliste ma shumë për krijimin e Havës dhe Ademit, pastaj për martesat, për malin e jetimve, kujdesin dhe jetimve, dhe në fund për ndarjen e trashëgëmis, hisën, dhe më në fund ajeti 13, edhe ajeti 14, pra të regon ata që nuk i respektojnë kufijtë e Zotit. Hududullah, hududullah, janë këto ajete për të gjithë neve, edhe neve që jemi prinder, du të mi respektu, hududullah që ti nesën varin ton me qenë rahat, në shkun gjenet, e jo mjallon fëmive probleme,
mos më nda ata si duhet, sepse si ke eduku si duhet, se për shembull unë që i kam eduku fëmijët e mi, alhamdulillah, edhe i din këto gjanat, edhe vajza nuk e ka bezdi pse e merë një piesë e vëllau i merë dy piesë. Ose pse djali i një pim, duhet me marë pasunin e babës dhe. A me ligjet e këtuit, po thot, a ka pas djali jot në mërë të vedi shka? Ashtë kur gjës ka pas? Veq i ka ato modemat e veq i janë ato pikturat e shtreta, fotografit e shtreta, ato e në pasunin e tia personal, ajo i takon komplet djalit vetë. Që bëhet në ekspodit, apo shiten ato fotografi e tjera, tjera. I vjen koha. Ndërka që, tha jo, tha si takon kur gjo, tha nipit, që shmërë thasha, jetim ka me met pas një cent, pas një euro, po jo tha s'ka në mërë të vetë, po nuk ka, po nasi për indër në i kemi thënë, kjo kati është i Ahmetit, i djalit të matë, kjo tjetëri është i djalit vogël edhe i vajzës, se është ma i matë, plus vajzës kemi pas, një ashtu, hala ise, për me ba, njani 100.000, tjetëri 100.000, edhe vajza, 50.000, pa që të konë. E të ndëruar, miq, kjo pra, mosi kaloni hududullah, kufit e zotit, ka që ishte, që ju falenderoj për zemërsisht që keni qenë me mua në këtë ligjerat, në këtë shkollën editurive kuranore, kemi arrit deri te ajeti 14 i surës Nisa. Mirë se na vini të martën e arshme në vazhdimësi të surës Nisa, gruaja, por mos harroni edhe tetën, nesër jo, pas nesër.